Nëse detsi nuk duhet lëvizi paga i që edha e gjithë shtetësia ka vitet tona. A është më kesh organet e drejtësisë si i kapi dhe tingu, që ka vujtë e që povu pobli për e tyne. Për i mjekve, infirmierve, pse? Sepse ato një operacion 500, 200, 600, 1 milion, 300, loj shmimesh marim. Kështu që ata pëtjen drejt për drejt me rogës, si që ishe në konen komunizmit, a është e bje që të mëja droga, po ata e kanë rjetë popullit. E mund kanë rjetë ata. Po pse të kanë rjetë? Kene një rast në një gjë? Urdo. Kene një rast konkreta, diçka? Pa pas, vëtë një lejë gjithë nuk vetot këder ambulotës. E lejë ato smunet të rona. Që e kërkën mjekët, nga e në të e kanë politika ata. Mjekët marrë 600-700 lekë mujt doktorin familjarë. Plus kirurgët e petologjisë e të infektivit e ati se është bo mjekësia Shqipëri. është bo me korupcion tjesë të konshëm. Një doktor ka gjerë një qatë pa kom, pa duen, pa vesë, pa sy. Marrë pare buqetit shtetit kom. Ja okay. Njerë si derëm dhe në marrë pare ati në shtetë. Okay. Sepse doktori ka marrë 200 lekë, 300 lekë, për gjithë këmbë jenë, pa duen, pa kom, e ka shku kom.